Çka folët pra me Fidanin? E? Nëse dikun bindem ta, ta bindem vetëm te Zoti. Çka për vllaun tem? Nuk ka flejt, pra. Kallzoj holla për ty. Tik, tak, hajde doktoresh. Vesh për ty bre po rri, e zemër. A din që një ditë ka mu marrë vesh kjo punë. Le të na shesin tokat, le t'i bind hoxha, t'i qesim në emën tonin. Shka po dokesh e mirë sot, shumë e mirë po dokesh. Fol hollë dilën tim se më sëm dashta më të thonë. Duhet sa ma shpejt me hi në operacion. Është zemër, o Blerim. E ku marrë vesh, po jo pi teje. Mirë që ma puna këtë burrën të shpia se kjo ja rrën ka një tjerën ku e ka. Po qëto hallë ju shtohen, dredhinjat, ku t'i mani mrenda, si qitni. Asnjëherë nuk më ka çu n'Gjakovë, as nonën juve nuk e kom taku. Qysh? Me majtë nonën larg prej këtyne punëve dhe mos me marrë vesh e kurgjo. Bravo. Dhe shantazh, a? Lexo bici mos po të thot dikun naj farë dajake që ki me hongër. Dajak? Kem disa punë me do investitor, është patjetër me konë dhe Blerimi. Tash ki marrë vesh këtë senet edhe. Qysh për halli nga trukshëm. 20% e fitimit me konë e jotja. Me qitë projekt ti bohesh milioner. Se nuk më çon n'Gjakovë me jetu me nonën tone. A me të nimu, a me të lonë vetë. Kallzom! Ba që se tipi o këna vy. Amo, le ta lunë rolin qysh duhet. Ai është perfekt, bic. Shko. A e din qa ke bo? Kush të kallzoi më? Qysh more, kush të kallzoi? Mimoza. Ja unë, kum jap dashnin këtë shpi, s'ka jap E di, e di më Jo, hallë, se s'pi di. Fare, thuj çfarë i ki. E kom punën teme, Selim! Që ta kom! Qysh e ka emnin? Që ka ka emnin Lea. Kush o Lea?